shkruan Bledi Mane. Vangel Dule me paraardhësit e tij erdhi i qyl në Shqipëri nga Greqia gjatë luftës së parë botërore e u respektua nga vendasit, u bë me identitet prona Katandi Partie për Fajësi në parlament, megjithse trupi në Tiranë dhe kokën në Athinë ende nuk shpreh lumturi dhe kënaqësi në qenien e tij. Edhe Shpëtimi Drizi me paraardhësit e tij erdhi i qyl në Shqipëri nga Greqia gjatë luftës së dytë botërore e u respektua nga vendasit, u bë me identitet prona Katandi Partie për Fajësi në parlament, megjithse trupi në Tiranë dhe kokën në Paramithi ende nuk shpreh lumturi dhe kënaqësi në qenien e tij. Të dy patën fat fillestar rastkapitës, por kanë vite e dekada që zihen dhe grinden me njëri tjetrin pa më të voglin shkak, duke i shkaktuar kosto jo vetëm financiare vendit që i pranoi e ofroi stre. Pasi lodhen së grinduri si kallogret e koreve Helene të dy e të kapluar prej shterpsisë, ofshamat e mallkimet ja lëshojnë Shqipërisë. Shqipëria u ashëroi plagët, u hapi derën, u dha ujë, arsim, liri, prona, identitet, por që të dy si të mbrapsht që janë shkojnë qurraviten një herë në 4 vjet sa te zyrat e PS-s e sa te oborri i shupit. Edhe me djallin bëjnë aleancë, mjaftojnë që në sytë e botës të qurraviten e ta degenerojnë Shqipërinë e të përfitojnë prej saj, edhe kur është e lodhur apo e sëmur. Kanë hyrë, kanë dalë nga i parlament 10 herë nuk mbajnë mend sikur për një projekt ligj apo projekt rezolut të dobishme. Bëjnë sikur luftojnë njëri tjetrin para dite, por halli nuk e kanë me veten, e kanë me poshtërimin që i bëjnë atdheut ton duke e kthyer nxirjen dhe poshtërimin në biznes privat. Si gjithmonë Shqipëria e shkret fisnike deri në dhimbje, i duroni, toleroni, afroni, përqafon se përndryshe nëse historia do zhbëhej, Vangel Dule nuk do kishte shans të vegjetonte rrugëve të Tiranës, por do ishte një kamarier në Mykonos, ndërsa Shpëtimi Drizi do mblidhte ullinj në Parga. Më duhet t'i jap paksa të drejtë fshinjit jugor, fundja Greqia do ketë pasur të drejtë pse zboj edhe Vangelin edhe Shpëtimin gati një shekull më parë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.